Risku nuk është në dorë të kërkuj, as nuk është në firmë të kërkuj, as nuk është me thonë shëqyrë që kam qëtë punë, se mësë me pas qëtë punë, se me nëzirë këj shefi për punës vdesë, unë. Së kam që me angronë as fëmi të me. Ja, risku është në qelë. Risku në qelë. Ju të edhe jam. Wa fi s-samai rizqukum wa ma tu'adun. Wa fi s-samai rizqukum wa ma tu'adun. Në qelë është furnizimi juaj edhe ajo që unë ju kam premtu. Veç në qelë. Edhe prej qelët e zbret Allah i rizkin si pas nevojës. Sot pak, nesër pak, mas nesër ma shumë, një dit tjetër ma pak, e kështu më radhë. Pra në qelë është rizku jonë. Po puna edhe shefi që po punaj, biznisi jam, zanati jam, qka jam, ato janë vetë mjete. Mjete, për ma rritë derit e furnizimit. Pra ndaj, falendrimin jepja Allahut,